Lufta kundër korupcionit dhe promovimi sundimit e ligjit ishte një ndër temat që biseduan në telefon, këshiltari sekretarit shtetërot të Shëbas, Derek Shole, me presidentin Stevo Pendarovski dhe me kryeministrin Dimitar Kovacevski. Këshiltari Sholes, së pari bisedoj në telefon me presidentin Pendarovski dhe më pas me kryeministrin Kovacevski Mundësie e shkëllqyër që të bisedojmë me presidentin Pendarovski për partneritetin ton të fuqishëm në NATO, u dhe që ashtë me mashtunisë të veriut me osoben, bend, progresin e qasën në bëje, marja e një qëndrimit të fort për korupcionin. Nga qeveria informuan së sholle dhe Kovacevski kanë diskutuar për energjin luftën kundër korupcionit dhe qështit e tjera. Këshiltari sekretari qëtëror të Shëbaz Derek Shol duhe që të mërkurën të vinte në shku për për shkak të testit pozitiv për Covid e shty vizitën për pas vitit të ri. Sholën e vend duhe të bisedon dhe me përfacuës qivetar për një varkë qështjesh duke përfshire dhe energetikën, ekonomin dhe luftën kundër korupcionit. Më vjen kje që dhe të duhet të ashtu i uthimin tim në Balkan dhe në Brusel për shkak të testit pozitiv për Covid do të mbetemi i angazhuar për të gjitha këtë qështje në rajonin e Balkanit dhe me padurim pres që të realizoj këtë u në filim të vitit arshëm. Përveç më që një së verjut në programin e sholës është edhe vizita në Kosovë, Serbi, Bosnjë, Sekovin, Maltezi, Kroaci dhe Belgjik. Qëllimi vizitave si që informuan nga Departamenti i Shtetit është që të theksojt për kushtimi për hershëm i shëbas për pacjen, stabilitetin dhe prosperitetin e rajonit.